Rama reagon ashpër për arrestimin e mjekut të QSU-t. Mjeku të njohur Edvin Prifit ju gjetën një shumë e madhe parash në shtëpi dhe në zyrë, ku dhe u pezullua me njëherë nga puna. Ditën e sotme, prokuroria ka kërkuar ndryshimin e masës së sigurisë arrest me burg, duke i shtuar akuzën pastrim parash. Kryeministri Edi Rama ka reaguar në lidhje me mjekun Prifti. Rama deklaroi se mjekut ju gjetën parat e dy njas, ndërsa e cilësoi lajmin të mirë për sistemin e drejtësisë, sekuestrimin e kësaj shume dhe arrestimin e mjekut Prifti. Bashkë me gjykatën u arrestua një mjek që u gjendë në shtëpi parat e dy njas. Është një lajm shumë i mirë për sistemin, sepse kjo do të rrisë besimin e njerëzve që të denoncojnë. Në rastin e mjekut ka pasur një denoncim që e ka përcjell drejtori i spitalit në sistem. Dhe kështu gjërat fillojnë dhe vinë hap pas hapi. Nuk ka shkop magjik, tha Rama.